dhe se edhe dy pa të të sot dire. Atëherë, Milot Trashi, sa sa veçarë është? Êshtë 17 veçarë. 17 veçarë dhe Luan? Luan për klubin futbolist e Klan Kosi, ka luajtur pasi që ma nuk është pjesë e këtij ekipi, po besoj që nuk është. Ka udhëtuar për Hanover të Gjermanisë, aty do të shërohet, edhe do të vazhdoj karrierën e tij, po do të shërohet. Po, si dihet në futbol në Kosovës, mosha e re që, po, që trenerat përbojnë për mi kysh lejtarë të ri, po del tjetë e gabuar pasi që lejtarë të vjetër po i lëndojnë. Kjo i ka ndodhë dhe Milot Rashisës në ndeshen, në ndeshen me në Trepqen 89, ku ka psu një lëndim në komën e majtë, edhe kështu që duhet me shku në shërim, edhe ka ulltu, dhe më dhe ne i kemi përcjellë deri në aeroportin e Prishtinës. Po besoj, po jo, nuk është lëndimi aq serioz, sa që duhet mu rekuperu për një muaj ose një muaj, edhe me vazhdu, kështu që është një talent i cili jo... A ka pas interesim nga ekipet e uja, sepse ka, po, storia shumë e gjatë, është storia e gjatë, edhe në storia i kënë gjithë ato ku ka ulltu. Është vetëm 17 vjeçar, por kjo nuk e ndalon atë të jetë lider i klubit të tij. Njihet si një djalë me talent të veçantë, vullnet dhe dashuri të madhe për futbollin. Yo, this ain't no mistake. I pas avancueshëm në pozitën e tij, jo pak probleme i sjell mbrojtjes së kundërshtarit. Unë jam Milot Rashica, jam 17 vjeçor, jam futbollist i klubit futbollistik Llamkos Kosova. Strategjia, teknika dhe të mendurit prej një lideri e bëjnë të madh dhe me respekt në çdo terren që shkel. Ishte vetëm 9 vjeçar kur filloi të mirrej me këtë sport në shtetin e tij të lindjes në Vushtrri. Qysh prej asaj kohe, ofertat për të nuk ishin të ndalur. Ogjë jam prom ka qua atje në fillim vitin 2004, Vushtrria 04, edhe atje kom fillu. Po jenë konë dy trajnerë, të Besniku Lore edhe Isa Sadrio, pastaj edhe të Mehmet Kurda kom su shumë, edhe të është në Llamkos Kosova, edhe këto më ka një mu shumë Ismet Munishi. Kam qenë edhe në prova të Paris Saint-Germain, edhe aty kom kalu mirë. Tash sa jom këthy edhe prej Belgjikës, në Gent, edhe aty pra i kom kalu provat me sukses. Me sukseset e ti, ai po bën të mburët e gjithë familja, e lëndimi i Milotit i ka prekur shumë ata. Yo, Holmes, what's up with that? Why got to be like that? Yo Holmes, what's up with that? Why... Qysh moshën do më thonë, kadet, kur lunit kadet, ki ka arrit më lunit Super League. Sezonin që ka lu dëmon ka debutu me rezultate që i ka manit jo vetëm neve se prind, por edhe krejt futbaldash të Kosovës. Mi po, prej lëndimit dëmon është një ramje totali kështu, që dëmon t'i hup edhe shpresat më për jetë, edhe është gjëna për veti që e lu një thmi temin me këto talente më jetu edhe më zhvillu në këtë Kosovë. Para se më lëndu dëmon e ka pas biletat e nëzirta, edhe ka pas të martën që kaloj me shku dëmon me testu në Hanover. Edhe si mbas preferencave të altini, dëmon ka qenë 100% që do t'i kaloj test edhe do t'jetë në Hanover. Mi po e dashti qake ajo me keqja, luja me 39-shën e Mitrovic, dëmon këtë gjest i ashtyti pak karrieren. Yo, this ain't no mistake. Lojtori jam i preferuar është Cristiano Ronaldo, ekipi i preferuar Real Madridi. Më pëlqen Ronaldo pas që edhe luaj në pozitë njëjtë, si kur ai, pra mes fushor i majtë.
Besimi në aftësi dhe talentin e Milotit ka bërë që trajneri i tij të vlerësoj dhe të jep detyra të mëdha në çdo ndeshje për të. Ai madje kishte vendosur që 17 vjeçarin ta bëj titullar, një hap ky që jo të gjithë trajnerët vendor kanë guximin ta bëjnë. Miloti mas pari për moshën e tina dhe më thonë që e ka 17 vjeçar, është shumë i pjekur. Edhe njëtën private edhe ato e tregon edhe në fush. Gjitha, dhe me thonë, vendimet që i merë në lojën e futbolit, janë vendimet pjekuna dhe qëllume, që karakterizon prej lojtarve tjerë, cilë të shumicën e rasteve, ose gabojnë ndoshta më tepër se Miloti merë vendime ma, dhe me thonë, që janë për momentin, për situatën e futbolit që janë ma adekuate. E ka predispozitat fizike, e ka një shpejtësi shumë të mirë, e ka një shpejtësi e cila e karakterizon, dhe me thonë, ndrimin e ritmit edhe shpejtësis. Është shumë teknik, është shumë teknik, do me thonë, me topin, edhe punon me dy kontë, punon edhe me të majtën edhe me të djathën. Gjithashtu ka përparu, do me thonë, gjatë ty në mujve, në detyrat taktike, cilat ja kumë dhonë, edhe lojën defanzive, pa të cilën për shembul në Evropë, është ma problem edhe i kumë të regu, i kumë thonë, Milot, nëse do në me lujtë në Evropë, dush me lujtë edhe në fazën defanzive, edhe për një kohë shkurt, pikërisht në bazë pjekunis tina dhe inteligencës që ka, ka pranu shumë informata edhe është pjek, do me thonë, për një kohë shumë shkurt, o zhvillu si futbolist, nashta për një futbolist që i vim 5 vjetë mu zhvillu, Miloti e ka arrit për 6 muaj. Këtë me thonë, këto e në për afërsirët karakteristikat që e veqojnë Milotin prej futbolista tjerë. Në lojën e fundit që din ke shumë e ranë për Milotin, po për së vëzhdo dhe për ty që e hupe një lejtar shumë me vlerë në ekip, e loja me trep që në ku një pakujdesi e mbrojtësit e lëndoj Milotin ku edhe i ku t'i këndo një ligament që si që kemi informata. A i tash ka oltu për shërim në Hamburg, sa është i hendikepum, lëmkosi edhe skuadra jote me mëngesën e Milotit? Jemi të hendikepum mjaftë, sepse nuk kam zavendësim asë për afet për Milotin. Mirë po, si do që t'jetë, Miloti është i ri, do të shërohet, edhe Milotin e pret një karierë edhe një zhvillim shumë i mirë. I kemi marrë gjitha masat edhe me babën e Milotit, edhe me njerëz edhe me tafërm që i kemi, dhe me thonë që edhe shërimi tina t'jetë adekuat, edhe karriera tina të zhvillot në rrjedhën normale, si që zhvillot e gjithë talentave evropian. A i do të vazhdoj me Hanoverin, do të shkoj atje, personalisht doktori Hanoverit do të merret me shërimin e tina. Loja e zhvilluar kundër Trepçës 89, ku Milot Rashica mori një lëndim serioz në këmbë, ishte hidhërimi më i madh për të gjithë. Ai ka udhëtuar për në Hanover të Gjermanisë për shërim e më pastaj të vazhdoi karrierën e tij në këtë klub. Ato është të mërshme, pra fakti që po lëndohen, ndoshta mund të jenë edhe me paramendime këto lëndime. Po lirësh mina me bollën një histori të veçantë për këto, domethënë shumë talent apo po shuhën 17-18 vjeç, ku edhe unë po besoj që nuk duhet më kyç në lojë me këta veteranat të cilët kanë një sistem të lojës jo të mirë dhe jo europian, domethënë ku shkohet me startet të rrezikshme që mundet mu lëndu edhe me përfundu karrierën një futbollist. Po pas fakt me Hallzuk. Rahat. Shkojmë, faleminderit, shkojmë në Naimin dhe rubrikën e sportit.